Si do t'jetë java, por ju të shenjë së luanit. Këtë ju të shenjë së luanit se qëfar përbuni këtë javë, disa qëfar keni bërë javët e më pashme. E gjërat pasi nuk kanë qenë dash të leta, por që si do që t'jetë, mundësi po na jepen, t'i korrigjojmë disa gjëra brënda këti muaj, sepse muajt e tjerë pasaj do flasin ndryshe për muajt e tjerë, këtë disë sa mundësi do ju ofrojmë, por që të shojmë. Atëherë, për ju të shenjës së luanit, ju e ndë, dhe unë e di, e parandjej, po që si do që tjetë, kemi vështirësi. O po këmbulni në diçka që nuk ju jep rezultat, tjesht keni ngullë këmë si mushka, keni parasysh kur ngullë këmë bëjo s'ka, e po umbis një ju vetë, kjo që do realizohet, ka mundësi të realizohet, po që çështja është se, që do presësh deri në dhjetor, po shumë të realizuar diçka që shumë mund të realizohet që tani, po një farë forme tjetër dhe mënyre tjetër, nuk e di ju e dini. Si do që tjetë ka vështirësi dhe nuk e dini se ja vlen të presësh për ka shumë vështirësi, ka të gjërë që si keni ju në dorën tuaj dhe jeni të detyruar të prisni, me thënë të drejtën, por që nëse do bëni një ndryshim, nëse do vendosni të ndryshe, unë them se realizimin e keni shumë më të shpejtë. Atëherë, kjo mund të jetë çfarë do lloj gjëje. Jam në një marrëdhënie në çift, ose kërkoj të jem me dikë, me të cilin e kam shumë të vështirë si person, sepse normalisht nuk favorizohem, okay? Mund të kem rezultat, por do jetë aq i vonë sa që kur ta marr si rezultat, ta kem në dorën time, nuk do më japi më asnjë lloj ndjesie pozitive, pra do jetë kot. Atëherë nuk do e dua më. E kuptoni pra? Jam në një ambient punës, jam në një post të caktuar ku po pres me se s'don të bëj diçka më shumë dhe po pres, po ajo nuk po vjen. Okej, mund në një rritje rrogje për shkakun që ajo vjen, por që është e papërfillshme pastaj në atë moment që vjen. Në çështje familjare, po pres që situata të ndryshoj, të ecim përpara, të vazhdojmë, por do shumë kohë dhe kur ajo të vi prapë përsëri, ju do jeni në të tjera lloj mendimesh apo jo. Një dokument i rëndësishëm që po prisni t'ju vi. Edhe kjo gjë kur të vi, u lë totalisht a shumë ju ka lodhë, pra shumë ju lodhë situata në këtë gjë që ju po këmbulni ose që po prisni, sa që kur vjen pastaj përfundimi, ju nuk jeni më të kënaqur ose le të themi ju gjen shumë të lodhur. Megjithatë, sido që të jetë, them se përfundim ka dhe realizim ka. Kjo është leta që tregon se përsa i përket të paktën marrëdhënieve në çift, për të gjithë ju që e mbyllët apo keni pas probleme, le të themi që këtu ju jepet mundësia të, pavarësisht problematikave po them që keni kaluar, ju jepet mundësia tani ta shikoni se si ndryshojnë gjërat pozitivisht në jetën tuaj, pra i bie që keni kaluar këtë fazë dhe tani në fazën tjetër ku pritet me shumë durim dhe tani po shpërblehni një pjesë e mirë juaj, pra e tham interpretimin e letrës së parë se çfarë do të thotë, ju gjen të lodhur, ai rezultati ama sido që thjet është rezultati për cilin ka shumë gjatë keni pritur. Pra në çështje pune i bie që arrini atje ku ju doni. Pra arrini postën që ju doni. Çështje ekonomike i bie që ekonomia juaj përmirësohet dhe e shikoni jetën tuaj të ndryshuar. Për ju të gjithë që kërkoni të largoheshi dhe shkoni ishte tjetër me sa duket kjo gjë realizohet. Për gjithë ju që ishte një marrëdhënie që nuk e dini se ku do shkonte më në fund edhe ajo finalizohet edhe meni atë gjë që doni. Ose të paktën këto janë ato që ka ju prisni të realizohen, apo jo. Kështu e mendoni ju pritjen, apo jo. Kështu e shtyni ju pritjen, ose kështu e justifikoni pritjen e gjërave që ju kërkoni të keni në jetë, pra brenda kësaj jave, disa prej jush do të jenë ata që do të shikojnë se si pritja e tyre po jep rezultat, por do ketë dhe nga ta që ende kanë për të qëndruar në pritje dhe por ky rezultat të vi do tjetë totalisht i pa përfilëshëm dhe tjesht nuk do të keni më dëshirë as ta shioni dhe as ta sepse ashtu si kur se prisni që kjo gjithë të ndodhi shumë mirë mund të mos ndodhi fare, do me thënë e thashle për sërisë, brënda kësa jave ju po prisni shumë keni pritur si do që tjetë, nuk jam vlen pritja për mua, mirë do ishte të bërit një farë ndryshimi, ose mund të ketë ndodhur një farë ndryshimi, ama për sëri ju do të rezultoni në disat pse, sepse duke qartë që po këmbulni si që thash në diçka që nuk realizohet, ose edhe në qofë se duke si kur do realizohet, në momentin e fundit ka për të shkatëruar për sëri. Kështu që bëni kujdes të gjithë ju që e keni jetën të vështirë, prisni diçka shumë të madhe të ndodhi në jetën tuaj, por që e pësoni nga vetë shoqëria. Kështu që ju që merreni me ju që jeni jashtë shtetit dhe dihet se me çfarë profesioni merreni, profesioni tani, nëse mund ta quash profesion, aktivitet do thoshim. Dihet se me çfarë aktivitetesh merreni, kujdes do përballeni me ndonjë burgim ose burgosh këtu në fakt, unë kam se si ta bëj ndryshe. Dhe një marrëdhënie në çift do të abuzoheni. Do të ndjeni të abuzuar, do të thënë keni pritur një kohë shumë të gjatë për të finalizuar dhe në fund kuptoni se pritja ishte e kotë sepse çdo gjë mbaron dhe përfundon aty. Dhe përfundon dhe papritur, kjo është më e bukur.
Ose thjesht ja ku përjetoni pikrisht gjëja shumë po them, pra ka ndodhur po që jeni akoma në këtë lloj situatash. Në një marrëdhënie familjare, siç po e thosha edhe në fillim, është po e njëjta gjë. Pra, pritet sa pritet, duruat, o zotu lodhët, nuk ka menduat se ja dolët, ama në momentin e fundit çdo gjë i ikën nga duart. Në aspektin ekonomik është po e njëjta gjë. Prisit një ndihmë, por më në fund u duk sikur shumë fjalë, por asgjë nuk erdhi, nuk u realizua. Pra, për çfarë lloj gjëje që ta marr? Nga do të ta kthej jetën tuaj, si do të ta përkthej këtë lloj kombinimi, i bie që ju keni duruar shumë gjatë për të parë rezultat, deri diku është dukur sikur ai rezultat vjen, por në fakt pastaj në fund çdo gjë është katruar nga hi, domethënë pa pritur, sa të mbyll syt. Domethënë e kuptoni se çfarë nuk ja vlen të rish të presësh, por gjëra që di shumë që nuk do realizohen, sepse premtimet gjithmonë do jenë të mëdha, por rezultati pastaj gjithmonë vjen pa pritur dhe jo godet, jo nxjerr knockout.